Një muaj përpara se ta mbyllte me këtë jetë, Nexhmie Hoxha e veja e diktatorit komunist Enver Hoxha la pas një libër me kujtime. Një lloj si Ramiz Alia në vitet e fundit të jetës, kur publikonte këtë libër të qëruar nga mëkatet e së shkuarës, edhe ajo e pati të gjithë kohën e duhur të gjente një mënyrë të shkruarit të fakteve historike me qëllim për t'i bërë ato sa më natyrale, të pashmangshme apo edhe të besueshme. Por në këtë libër të fundit, me skëmgulljes për të ruajtur të paprekur figurën e Enver Hoxhës, ajo ka bërë një pohim teje të pazakont dhe tronditës. Ai, Enveri, e kishte mirë parasysh se kur i drejtonte vetë mbretit e byros politike, partinë dhe në përgjithësi punën për zbatimin e vijës dhe strategjisë së saj, Mehmeti sillej korrekt ndaj shokut, si në byro, edhe në çdo mbledhje ku ishte prezente Enveri. Po kur kujt mos ishte? Shkruar të paktën dy herë radhazi në libër, Nexhmie Hoxha fakton një frikë konstante të Enver Hoxhës për njeriun që duhet të linte si pasardhës. Ai nuk ja kishte besën numrit 2 në hierarkinë e pushtetit, kryeministrit Mehmet Shehu. Por edhe pse i cunguar, i vonuar apo i papritur, ky pohim i Nexhmie Hoxhës lëshon dritë të mjaftueshme për të saktësuar dhe zbardhur ngjarjen më të madhe dhe më të bujshme të komunizmit shqiptar, vetvrasjen e Mehmet Shehut. Më 18 dhjetor të vitit 1981, Mehmet Shehu gjeti vetvrarë në shtëpinë e tij të re në blok, vetëm pak orë pas një gjyqi apo kryqëzimi të egër që Enver Hoxha dhe gjithë antarët e byros politike i kishin bërë për shkak të fejesës së të birit Skënder Shehut me një vajzë që vinte nga një familje me biografi jo të pranueshme për normat komuniste. Ato që ti do të thuash nesër se unë jam i bindur se do të thuash nesër se gjitha këto kupton, të kam bërë për Shqipërinë. Dhe ne të kemi shoku e të njohim. Ashtu. Të jenë të bazuara. Mos merë gjërat kupton, jo kështu, jo ashtu, jo ka që ishe i dëgjëruar kjo po merë esencën e tyre, thelbin e tyre. Ajo nga intereson neve, se atje është bindja që ti do të ndrekim. Dhe atje do të japim neve atë ndihmë. Me serenitet do të japim atë ndihmë. Ditët e fundit të jetës, Nexhmie Hoxha pohoi se Enveri nuk e preferonte Mehmet Shehun si pasardhës, pasi ai nuk ishte i bindur t'i linte atij drejtimin e partisë, apo më sakt, të gjithë pushtetin. Ndërkohë që historian apo studiues të historisë së diktaturës komuniste në Shqipëri kanë këmbgulur dhe argumentuar se gjithçka që çoi Mehmet Shehun drejt vdekjes nuk kishte lidhje me fatin e partisë, por me fatin e mëtejm të familjes biologjike të Enver Hoxhës, filluar nga fëmijët e tij, niprit e mbesat, bashkëshortja e të tjerë. Me pak fjalë, Enver Hoxha nuk donte t'ja linte pushtetin Mehmet Shehut pasi nuk ja kishte besën. Por cili nga këto versione është ai i vërteti? A mund të themi që e lodhur nga arsyetimet dhe faktet mediatike, Nexhmie Hoxha në ikje e sipër u detyrua të pranonte një gjysmë të vërtetë? A mund të themi se vitet e fundit, e qetësuar për të ardhmen e familjes, ajo guxoi të rrëfente një të fshehtë apo zanafillën e një krimi, e në këtë formë për herë të parë e tradhtoi bashkëshortin e saj idhull Enver Hoxhën? Apo edhe këtë radhë gjithçka është sërish brenda djallëzores? Historia më e bujshme e gjithë diktaturës komuniste shqiptare nis në datën 3 shtator të vitit 1981, kur Enver Hoxha me të shoqen Nexhmien shkojnë për të uruar Mehmet Shehun me të shoqen Fiqeretin për fejesën e djalit të dytë, Skënderit. Në një takim të datës 8 shtator 1981 të Enver Hoxhës me Ramiz Alin, takim për të cilin lideri komunist shqiptar ka hedhur këto radhë në ditar. Bisedova me shokun Ramiz.
Ai e dinte fejesën e djalit të Mehmetit me çupën e Turdiut dhe më tregoi mbi përbërjen me plot armiq të familjeve Turdiu dhe të Pipajve. Ky është momenti kur gjithçka fyhet, kur djalli zbret në tokë I maskuar me peshë parimesh, këtë radhë marksiste-leniniste. Enver Hoxha tërbohet. Tri ditë më pas, në 11 shtator 1981, Enver Hoxha e thërret Mehmet Shehun në një takim kokë më kokë, duke u kujdesur që përmbajtjen e bisedës ta hedh vetë në letër me shkrim dore. Shënimi që ka bërë në kopertin, gabimi I rënd politik I shokut Mehmet, vërteton se gjatë ditve 9 dhe 10 shtator, Enver Hoxha jo vetëm që është menduar gjatë, por edhe ka grumbulluar informacionin e duhur për të pasur një qëndrim të caktuar. Të njëjtën gjë vërteton edhe fakti se bashkë me shënimet e kësaj date, pra 11 shtator, ai ka bashkëngjitur një flet me biografinë e njerëzve të afërt të nusës së ardhshme të djalit të Mehmet Shehut. Mes personazheve të shumtë, të rreshtuar si kundërshtar të regjimit komunist, në fund të listës shënohet se e ëma e vajzës ka vëlla Arshi Pipën, cilësuar si udhëheqës I shquar I emigracionit tradhtar në Amerikë. Unë jam dënuar 2 herë. Një herë dënuara. Në fakt, Arshi Pipa, një publicist, poet dhe pedagog, ishte një kundërshtar I egër I komunizmit shqiptar, I cili pothuaj në të njëjtën periudhë kohore kishte publikuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe një poezi tejet agresive që fshikullonte deri në banalitet Enver Hoxhën dhe pushtetin e tij. Stalinuci Shqipërisë, paç haram qumësht e sis, paç mallkimin e një nëme, pize veng doçi sa tëme. Më keq nuk kishte ku të shkonte. Enver Hoxha shkruan se ai ishte revoltuar pasi kishte pyetur dhe mësuar se me cilët njerëz ishte bërë kjo krushqi dhe se në këtë takim të parë I ka sqaruar Mehmetit se martesa ishte e palejueshme nga ana politike dhe se ai e kishte bërë pa e pyetur fare atë. Enverin, madje pa I thënë as lajmin se kishte fejuar djalin. Enver Hoxha ishte mjeshtër I kapjes të tjerëve në gabime parimore, dhe nëse të mbërthente, edhe pse çekani rrihte vazhdueshëm në një gosht, arrinte të krijonte e përsi dhe të injektonte panik. Mehmet Shehu shpërqendrohet. I them Mehmetit, jo vetëm ke bërë këtë gabim të madh politik, por as more mundimin, duke I njohur këto biografi të turdive, të më pyesi edhe mua. Pse veprove kështu? Duhet të analizosh shkaqjet dhe ç'mendon të bësh. Unë mund të të them dhe do ta them mendimin tim se ç'duhet të bësh, por megjithëse më pyete kur e bëre, mendoje vetë se ç'duhet të bësh dhe sa më parë se po dëmtohet partia. Enver Hoxha shkruan se ishte ndarë nga Mehmeti, I cili ishte lëshuar fare, me përshtypjen se ai ishte I bindur kur e bëri këtë fejes, se ajo nuk ishte e gabuar, por se kur ai ja kishte shpjeguar, kishte rënë në grop, ishte tronditur, kishte qarë. Kjo ishte biseda që shenjoi vrasjen e Mehmet Shehut. Ish komandanti I brigadës së parë, njeriu më I fuqishëm pas marrjes së pushtetit në nëntor të vitit 1944 dhe më tej një jetë kryeministri I hekur të vendit, tashmë ishte gjunjëzuar dhe qante si fëmijë përpara Enver Hoxhës. Një ditë më pas, më 12 shtator 1981, po sipas shënimeve që Enver Hoxha ka bërë me dorën e tij, ai sërish ka pasur një bisedë me Mehmet Shehun për problemin që ai e quan të koklavitur të djalit të tij, Skënderit. Mehmet Shehu I komunikon Enverit se bashkë me Fiqeretin kishin vendosur që të thërrisnin djalin nga jashtë shtetit ku ishte me qëllim për të prishur fejesën. Enver Hoxha bie dakord, por duket, këtë nuk e ka të qartësuar në shënime, këmbgul që fajin më të shumt ta marrë përsipër I biri I Mehmet Shehut. Kjo e frikson Mehmetin, I cili gati I përgjërohet Enver Hoxhës duke I kërkuar që të gjithë fajin ta merrte vetë përsipër.
Enver Hoxha i mbyll shënimet për takimin me këto radhë. Është mirë që ti njohët shgabimet e tua ndaj shokve dhe partis dhe të analizosh pse i bëre, por popullit dhe bazës që po fletë, nuk do vemi të themi se fajin e ka Mehmet Sheu, se kjo është e dëmshme për partin, por në sy të botës, fajin e ka djali dhe as kush tjetër, dhe kjo është një pjesë e vërtetës. Po atë ditë, në shënimet që kam bajtur në ditarin personal, e shtun 12 shtator 1981, Enver Hoxha shkruan se ka thirur sekretaret e Komitetit Qendror, shokët Ramiz Alia dhe Hekuran Isai, duke u bërë të ditur gabimin e madh politik të shokut Mehmet, në lidhje me fejesën e djalit. Sipas Enverit, Hekuran Isai dhe më pas edhe Ramiz Alia e dënuan ashpër këtë veprim. Por edhe më interesante, është ajo që Enver Hoxha ka dëgjuar nga goja e Kadrias Biut, një miku të vjetër të Mehmetit. Thira Kadriun dhe e pyeta, nëse dinte gjë për veprimin e Mehmetit, më tha se e kishte mësuar dhe shtoi se kishte për të treguar shumë gjëra edhe për djalin tjetër të Mehmetit, Bashkimin, i cili bashkë me gruan e tij nuk është në rregull. Njerëzit, më tha ai, flasin keq për ta. Ingranazhi i madh i së keqes kishte nisur të rrokullisej. Terreni përpara në udhën e tij po pastrohej dhe sheshohej. Një ditë më pas, më 13 shtator 1981, Mehmet Shehu merr me vete edhe të shoqen Fiqeretin në takimin e radhës me Enver Hoxhën. Ata i komunikojnë Enverit tre versione për zgjidhjen e çështjes. Varianti i parë, Skënderi të kuptonte gabimin e tij dhe të prindërve dhe të pranonte të likuidohej kjo situatë rrezikshme. Varianti i dytë, të mos ta pranonte ndarjen dhe të martohej me të, duke zënë apartament jashtë shtëpisë së Mehmetit. Varianti i tretë, të vriste veten nga dëshpërimi. Enver Hoxha këmbgul për versionin e parë, që fejesa të prishet, duke e siguruar Mehmetin me të shoqen se i biri do e kalonte lehtë, se nuk do të vetvritej, se para kësaj të fejuare ishte ndarë edhe me vajzat e tjera. Në fund të takimit, Enver Hoxha sërish nuk është i bindur në sinqeritetin e Mehmet Shehut, apo për shplarjen e plot të mëkatit në brendësi të tij. Mendimi im është se Mehmeti realizon se ka bërë gabim politik, por këtë realizim se ka të thelluar në konsekuencat e rënda, por në platformën si më ngjau mua dhe jo pse më ngjau mua dhe ku është burimi. Për mua është e qartë, nuk ja thash sot se ishte shumë i tronditur, por do t'ja shtroj nesër kur të qetësohet dhe të zgjidh këtë lëmsh që bëri. Është në interesin e madh të partisë që ti kuptoj Mehmeti këto gjëra se mund të bëj prap gabime. Edhe pas tre takimeve kok më kok me Mehmet Shehun, Enver Hoxha nuk zbrapset asnjë hap në mendimet e tij. Ai nuk jep asnjë shenjë miku të tij të vjetër se e gjithë kjo histori do të ketë një happy end. Nga ana tjetër, i kthyer nga jashtë shtetit me urgjencë, Skënder Shehu detyrohet të prish fejesën me Silva Turdiun, një vendim që i komunikohet menjëherë Enver Hoxhës. Por edhe ky lajm nuk e ka qetësuar as pak diktatorin. Ai jo vetëm që vazhdon të interesohet dhe të kërkoj të dhëna negative për familjen e Mehmet Shehut, por njëkohësisht duket se piketon edhe se cilët ishin mbështetësit e tij më të fuqishëm, të cilët nuk do të tradhtonin lehtë. Kështu, pak ditë më pas, më 21 shtator, Enver Hoxha thret në takim Feçor Shehun, në këtë kohë ministër i brendshëm, dhe e kryqëzon pa mëshirë. Kur të pyeti Mehmeti se çfarë do të bëje ti, po do të ngjiste një gjë e tillë me djalin tënd, ti u përgjigje se do pyesje partin, por nuk duhet t'i thosh atë, por t'i flisje hapur si kishe për të vepruar vetë, sikur të të ndodhte kjo në familjen tënde, se ai ta bëri pyetjen. Prandaj, të binte detyrë t'i thoshe që unë në shtëpinë time nuk e fus këtë vajzë, sikur edhe yll të jetë, për arsye se ka disa njerëz shumë të këqin të afërt. E kupton që kjo ishte detyra jote. Gjatë takimit, Enver Hoxha i kërkon Feçorit edhe të dhëna për fëmijët e tjerë të Mehmet Shehut, se me këtë takohet njëri nga djemët e tij në Hotel Dajti, apo me cilin diplomat të huaj pinte kafe një nga nuset e shtëpisë.
Vetëm afrimi I Kongresit 8 të Partisë së Punës duket se I le zhvillimet pezull, por vetëm pezull. Enver Hoxha nuk dëshironte ndonjë ngjarje të pakëndshme dhe impenjative në prag të këtij eventi që komunistët shqiptar e kishin përparësi të madhe. Në kongres, Mehmet Shehu shfaqet I mbaruar, edhe pse në fund të fjalimit detyrohet të përsërisë lavde për udhëheqësin e pazëvendësueshëm Enver Hoxha. Prof udhëheqësi I Unit Shtrenjt, I popullit tonë, themelues I partisë sonë shtëllatisht, mësuesi I dashur, shoku Enver Hoxha. Prof popullit ynë heroik, e punëtori palodhur. Por Enver Hoxha nuk e le çështjen të ftohet. Më 11 nëntor 1981, pra vetëm 2 ditë pas përfundimit të Kongresit, në mbledhjen e byros politike ai I drejtohet me këto fjalë Mehmet Shehut. Dëshiroj t'i rekomandoj Mehmetit që autokritikën për gabimin politik që ka bërë ta përgatit sa më parë dhe ta dorëzoj që të njihen me të gjithë shokët e byros politike. Përgatitja e autokritikës do tjetë në të mirë të Mehmetit, se do të shpëtoj nga një angth që po e mundon. Kur të kthehem nga pushimet, ne do të bëjmë një mbledhje të veçantë për ta parë këtë çështje. Me këtë Mehmeti do ta ketë ndihmuar veten e tij dhe ne do ta ndihmojmë atë, me qëllim që të mos na ngjasin më gjëra të tilla nga cili do shok qoftë. Të gjithë I bëjmë pyetjen vetes, pse ngjau? Por pasi kthehet nga pushimet, në mbledhjen e jashtëzakonshme të byros politike më 11 dhjetor të vitit 1981, Enver Hoxha nuk kënaqet me autokritikën e Mehmet Shehut. Sërish, sipas Enverit, ajo duhej të ishte më e thellë. Sipas historianit Kastriot Dervishi, në datën 16 dhjetor 1981, disa nga shokët e byros politike janë mbledhur në Pallatin Mbretëror, në këtë kohë njohur si Pallati I Brigadave, për të diskutuar se si do të vinin me shpatulla për muri kryeministrin e hekurt Mehmet Shehu. Akti final I tragjedisë do të luajë një ditë më pas, më 17 dhjetor 1981, gjatë mbledhjes së byros politike, e cila do të ishte edhe e fundit për Mehmet Shehun. Skena e krijuar gjatë mbledhjes ishte në kufi dhe surreales. Edhe antari më I humbur I byros ngrihet dhe fshikullon kryeministrin deri dje të frikshëm, duke e etiketuar si të egër, arrogant apo të papërgjegjshëm në veprimet e tij. Sipas një plani të mirë menduar, Mehmet Shehu nuk silurohet vetëm për fejesën e djalit, por edhe për gabimet e tjera gjatë punës si kryeministër, sidomos për arrogancë. Sikur të kishin rënë dakord më herët që të gjithë nuk I besonin shpjegimet e Mehmet Shehut në autokritikën e bërë me shkrim. Nga folës të ndryshëm, ati I kërkohej reflektim I thellë. Për mendimin tim, shkaqet pse shoku Mehmet ra në këtë gabim janë dy. E para, mendje madhësia, mbi vlerësimi I vetes, bindja se ati I lejohet të interpretoj vijin e partisë. E dyta, kuptimi I shtrëmbër I vijës së partisë për luftën e klasave. Mehmeti vendosi, për mendimin tim, ta vërë partinë për para faktit të kryer duke menduar se ajo do të konformohej me mendimin e ti. Ju mendonit se shoku Enver nuk do t'ju lejonte dhe në fakt nuk e pyetot shokun Enver për t'ja bërë çështjen fakt të kryer dhe të dëmtoj efektivisht partia. A jeni të bindur se akti I fundit është një rrjedhim logjik I tërë atyre të metave dhe gabimeve që ke pasur? Djali me nusën e ti nuk janë as pak normal. A I niset prej këtej me një ekip të tërë shoqëruesish, e shkon jashtë shtetit, rri I veshur në mënyrë që të habiten të tërë, shkon në festivalin e Gjirokastrës, atje veçohet e sillet aq keq, sa të tjerë thanë, more, po që është ky Kosovar që na është futur këtu? Vum në dukje, shok të gjithë shokët, me zemër të hapur, si komunist dhe si udhëheqës komunist, në forumin e lartë të partisën, gabimin tënë të madhë politiko-ideologik. Në mbyllje të mbledhjes, Enver Hoxha shfaqet paksa më balancues. Ai I thot Mehmetit se gjithçka që thanë shokët, e thanë për të mirën e partisë dhe të tijen, dhe se ai u ka shërbyer dhe do të shërbej,
edhe pas kësaj partisë dhe popullit. Mehmet, nuk duam që të të hedhim. Dëshirojmë vetëm që ti të bësh kthes. Prandaj, që të arrish në një konkluzion të drejtë sonte, ty tërë natën nuk do të zorë gjumi. Prandaj, nuk duhet të rëndosh më shumë gjendjen. Unë të këshilloj që të rëzosh atë autokritika Libi, që na ke paraqitur, do me thënë për të shfajsuar gabimin politik që ke bërë. Në mbrëmje vonë, pasi shpëton nga thonjt e një përbindshi që shumë fishoi papritur, Mehmet Sheu niset për në banesën e vetë. Puna e parë që bën, është një telefonat Enver Hoxhës për takim të menjëhershëm dhe të shkurtër, në mënyrë që në mbledhjen e nesërme të byros, të dilte një gjë e pjekur. Nuk dihet nëse ky ishte një kombinacion i Mehmetit për të blerë mendjen e Hoxhës, dihet vetëm se diktatori ka refuzuar ta presë duke u justifikuar se kishte njerëz për darkë. Duket gjatë kësaj bisede të fundit, Mehmet Sheu ka marrë një sinjal të qartë, apo i ka zënë përfundimisht udhën në mendje edhe atij dyshimit më të vogël se Enver Hoxha do e kursente. Pas sulmeve në mbledhjen e byros, ai duhet ta ketë ndier veten të zhytur në të njëjtin pusë të errët ku më parë bashkë me Enver Hoxhën kishin shtyrë dhe zhytur plot koleg dhe bashkëpunëtor të afërt. Duket, pas forcimit të këtij mendimi, Mehmet Sheu është ulur dhe ka shkruar një letër të gjatë për Enver Hoxhën, duke e nisur me gjykimin e autokritikës së refuzuar. Asaj autokritike të datës 12 nëntor prej 39 faqesh, unë nuk i heq asnjë presje, sepse është autokritike sinqert, absolutisht e sinqert. Kjo autokritik në mbledhjen e byros politike të datës 17 nëntor 1981 u hodh poshtë nga të gjithë antarët dhe kandidatët e byros politike, dhe më në fund, ju e quajtët atë alibi, duke kërkuar që unë sonte të reflektoja dhe të pranoja të gjithë kritikat që mu bën në byron politike dhe për të rëzuar krejtësisht autokritikën time që ju e quajtët alibi, do me thënë gënjeshtër, mashtrim. Mëtej, Mehmet Sheu shkruan se në një shënim që Enver Hoxha ka bërë në lidhje me projekt autokritikën, i ka kërkuar që të bëj analizë elementëve negativ në karakterin e tij, dhe se aty do gjente arsyen e vërtet të gabimeve. Duket, në këtë pikë, Mehmet Sheu ka shpërthyer. Po, shoku Enver, unë gjithmonë kam qenë i gatshëm për të lënë jetën për partinë, dhe pikërisht këtë po bëj tash, po lë jetën për partinë, për të dhënë rastin e vetëm që më mbeti, ty, shokut, mësuesit dhe vëllait tim të dashur, unë, shoku yt më i afërt, i halleve dhe fitoreve, siç më ke quajtur me të drejtë, që të mësosh të vërtetën. Unë po e lë jetën për partinë, pa hezitim dhe me gjakftotësi, se s'më lat rrugë tjetër për të mbrojtur partinë. Nga kush? Nga Jagua Gjarpër dhe Hrushovi që arritën për fat të keq të partisë të të rrethonin, të të manovronin për të të shkëputur përgjithmonë nga shoku yt i halleve dhe i fitoreve. Në letër me emërtimin Iago, personazhi i tragjedisë Otello të Shakespeare-it, Mehmeti nënkuptonte Kadrias Biun, ndërsa me emërtimin Hrushovi nënkuptonte Ramiz Alin. Mehmet Shehu ka mbushur shumicën e letrës me akuza për të dy këta. Është e dukshme se në rastin e diskutimit të çështjes së fejesës së djalit të tij, Mehmet Shehu është zhgënjur më së shumti nga qëndrimi i Ramiz Alis dhe Kadrias Biut, ose në një tjetër gjykim, kundërvënien e atyre dy figurave nga më të pushtetshmet dhe më influentet pranë Enver Hoxhës, ai e ka konsideruar si peshën që prishi gjithë balancën në dëm të tij. Ndërsa i gjithë ndërsimi i Mehmetit ndaj këtyre të dyve, përfshirë edhe nxjerrjen e ndonjë bisede apo deklarimi kompromentues, duket se ka qëllimin të fryjë Enver Hoxhën që në të ardhmen t'u haj kokën. Në fund, amaneti është shkruar në këtë formë: Amanet familjen time, fiqëretin, djemt, përfshirë Skënderin e Bashkimin, fëmijët e nuset e djemve, po të shihni se është interesi i partisë, thoni se Mehmeti vdiq duke manipuluar armët, ose si të doni, edhe armik po më quajtët, kam besim sa asgjë s'mbetet pa u zbuluar nga koha, e vërteta s'vdes kurr, po vdes i pafajshëm. Më vrau Jagua i Shqipërisë, Tiranë, 18.12.1981.
Rreth orës 2 apo 3 të mëngjesit të datës 18 dhjetor 1981, kryeministri Mehmet Shehu vrau veten. Enver Hoxha nuk e priste, dhe për të mbajtur këtë version në jetë, duhet të mjaftoi fakti se ai ishte krejt i papërgatitur për pasojat. Deri në këtë kohë, strategjia Enver Hoxhës duket kishte qenë defaktorizimi dhe mëtej çmontimi nga pushteti i Mehmet Shehut. Pra, në këtë fazë të parë, ai kishte bërë llogari që t'i ulte kokën Mehmet Shehut nën shpatullat e Ramiz Alis, Hekurani Said apo edhe Kadrias Biut, duke e larguar Mehmet Shehun si figurën numër 2 të partisë, e duke e zbritur poshtë në hije, për shembull në postin gati honorifik të kryetarit të presidiumit të Kuvendit Popullor. Më saktë se shumë kush këtë, e thot në kujtimet e veta Isuf Kalo, një nga mjekët që është kujdesur për një kohë të gjatë për shëndetin e Enver Hoxhës. Enverit nuk i leverdiste ta vriste Mehmetin, sepse vrasja do krijonte histori. Ai Mehmetin donte ta likuidonte me gjithë figurë, me faza. Nuk donte që Mehmeti të mbetej në histori. Vetvrasja e prishi ciklin. Eliminimi filloi që në shtator. Po të ishte për ta vrarë, do ta vriste që në shtator. Kjo forcë e madhe monolite ju ka bërë ballë armiqve të egër e që ka shpartaduar intrigat e komplotet e tyre. Në këtë unitet të partisë e të popullit dhe u kokën dhe me veqeu, një nga trastarët dhe armiqtë më të rrezikshëm të Shqipërisë socialiste. Mehmet Shehu nuk mundi kur të lëviste e të shtërmëron të vijin e partisë, pasi po të orvatej, ta bënte këtë, do të demaskohej me njëherë. Vetvrasja e nxjerr nga shinat Enver Hoxhën. Ai dhe gjithë enturazhi rreth tij kapen në befasi. Në popull impakti ishte i frikshëm, zëra të shumtë lartë poshtë nisën të flisnin për tradhti të madhe në kupolën e lartë të partisë. Dhe kjo ndodhte për shkakun se shumicës mbështetëse të regjimit, Mehmet Shehu kishte lënë përshtypjen e një mbinjeriu, që në thellësinë e mendjes së tyre, ndonjëherë vendosej edhe më burëror, edhe më i drejt apo më besnik se vetë Enver Hoxha. Prandaj Enver Hoxha shpejton të mbledh për të shitur si të vërteta ca thashë theme sipas të cilave Mehmet Shehu ka qenë agent britanik, apo edhe më tepër, një poliagent. Prandaj Enver Hoxha, pohuar nga shumë burime, pëson edhe një goditje të rëndë ndaj shëndetit. Në fakt, gabimi i madh i Enver Hoxhës në rastin e vetvrasjes së Mehmet Shehut ishte se ai nuk e gjykoi çështjen me mendjen e të Zotit, pra me mendjen e Mehmet Shehut. Mehmet Shehu kishte një jetë që ëndronte të trashëgonte postin e Enver Hoxhës. Për të kapur atë post, ai kishte sërish një jetë që ulte kokën dhe jergavitej përpara Enver Hoxhës. Kishte një jetë që i shërbente si i verbër, duke u bërë pal e duke eliminuar apo shkuar në plumb edhe miq të ngushtë të Përbashkët. Në qovë se hedhë poshtat, alibi. Por atë natë, pra më 17 vjetor të vitit 1981, plani i madhë dhe i vetëm i jetës së tij për të trashëguar postin e Enver Hoxhës ishte shkërmoqur përfundimisht. Kjo duhet të ketë qenë arsyeja kryesore që e ka çuar Mehmet Shehun drejt vetvrasjes. Ai nuk kishte më një qëllim të madh dhe të fortë për të jetuar përmes luftës për jetën. Nga ana tjetër, ai e dinte fort mirë se si përfundonin histori të tilla. Një fuqi do të vendosë regjim kapitalist. Edhe për para syve dhe duarve të tij, kishin kaluar një numër i madh njerëzish të fuqishëm, që të gjithë të degeneruar në birucat e policisë politike dhe të shkuar në plumb si tradhëtar. Por ai, Mehmet Shehu, nuk mund të pranonte të degeneroj qelive të burgjeve, aq më pak të përsëriste si papagall në gjyq, ato që sigurimi i shtetit shkruante në copa letrash. Ai nuk ishte një frikacak. Mes poshtërimit, burgjeve apo qoftë pushkatimit, ai bëri një zgjidhje më burrore. Vetvrasje, por me spaleta generali, duke mbyllur karrierën në postin e kryeministrit. Duket, ky ishte edhe versioni që e nxirrte Mehmet Shehun me më pak humbje. Duket,
Ai mendonte se me këtë zgjidhje të paktën siguronte familjen dhe njëkohësisht linte pas edhe një figurë të papërlyer. Në një tjetër plan, me vetvrasjen ai hodhi në erë apo ndërpreu me egërsi edhe projektin hap pas hapi të Enver Hoxhës për ta çmontuar nga pushteti dhe defaktorizuar. Kriminologjia I njeh dhe studion rastet e vetvrasjeve për të shkaktuar dhimbje të tjerëve. Dhe faktet flasin se në fund të jetës së vet, vetvrasja e Mehmet Sheut e rënoi edhe më tej shëndetin e brisht të Enver Hoxhës. Po përse Enver Hoxha nuk I dha një shenjë Mehmet Sheut se do e kursente? Sa flasin dokumentet e lëna pas, apo tek tuk edhe ndonjë dëshmi, Enveri tash I rënuar nga pleqëria dhe sëmundjet, nuk ishte shpirt e këllqe të bënte të njëjtën gjë si me Beqir Ballukun e të tjerë edhe me Mehmet Shehun, pasi për më tepër, këtë radh ai nuk ishte në krah një njeri aq të fuqishëm si Mehmet Shehu. Këtë ditë, populli ynë dhe forcat tona të armatosura, sa duket, keq të gjithë lojën e kishte luajtur vetë Mehmeti. Faktet dhe dokumentet tashmë të njohura thonë se kryeministri I hekurt kishte ndërkohë një lop të veti në qeveri, që praktikisht kishte edhe të gjithë pushtetin. Miku I tij, Kadrias Biu, që duket e braktisi rrugës, këtë nën kupton edhe letra, ishte ministër I mbrojtjes, ndërsa Feqor Shehu, që duket I ndejti besnik deri në fund, ishte ministër I brendshëm. Madje Feqor Shehu edhe e lejoi veten të përdorej. Gjatë kohës që çështja e Mehmet Shehut ishte në zhvillim e sipër, Feqor Shehu I dërgoi Enver Hoxhës një raport të rrem, ku e informonte për përgatitjen e disa ngjarjeve terroriste. Ishte një veprim për t'i kujtuar tjetrit se kishin pushtet dhe për ta friksuar. Por Enveri nuk u tremb. Ai duket e kuptoi se pas gjithë kësaj qëndronte Mehmet Shehu, dhe kjo ishte arsyeja e madhe e fundit që duket e bëri të mos tërhiqej në akuzat dhe të mos pranonte asnjë nga autokritikat e tij, duke e shkelur deri në ditën e fundit me këmbë mikun dhe besnikun e vet të vjetër, duke ia mbyllur të gjitha shtigjet dhe duke e detyruar t'i fuste vetes një plumb në zemër. Përgjithshëm I forcave të armatosura, Shaku Enver Hoxha.